Në kohë krizës të furnizimit, kur institucionet dhe ndërmarjet përkatëse publike e private po raportojnë për rritje të importit si pasojë mungesës së prodhimit, Partia Socialdemokrate hodhi dyshime për shitjen e energjisë nga Kecsi. Sipas informatorëve tona, e që presin të bëhen publike nga Kecsi, në Kosovë, gjatë natës, ku sipas të gjitha gjasa ka më shumë prodhim se sa konsumë, Kecsi është duke shitur energji në vend të tjera. Kërkoj me njëherë të deklarohen se cila sasi e shitur është, me çfarë çmimi dhe në cilat orë dhe në cilat vende. Dardan Molliçaj akuzoi qeverinë për bashkëpunim me Kecsin në dëm të korporatës energjetike, duke thënë se rënja e dy bllokeve të Kosovës A javë më parë ishte e qëllimshme. Nëse vërtetohet që ka qenë një veprim i tillë, në bazë të asaj që ne kemi informat, është lehtë e vërtetueshme nëse do të ketë hetime. Kjo i bie se ka pas synim Kecsi në bashkëpunim edhe me qeverinë dhe me menaxhmentin e ri të Kecut, të dëmtoj reputacionin e kompanisë publike KEK, vetëm të thotë që mungesa energjisë elektrike në Kosovë është shkaktuar nga mungesa e prodhimit dhe problemeve me KEK. Pa dhënë detaje, në Kecsi thanë se me këto dyshime e akuza të kreut të socialdemokratëve do të merret zyra e tyre ligjore. Sa i përket Dardan Molliçajt, me këtë konstatimet e ti do të merret, është duke marrë realisht zyra jonë ligjore. Ne nuk kemi asë kapacitet, asë mundësi teknike që të tjerëzojmë bloqet, edhe është konstatim absurd, mirë po për më tepër do të merret zyra jonë ligjore dhe të sharohen të çështjeve në sistemin e drejtësisë. Duke i cilësuar shpifje deklaratat e Molliçajt, KEK doli me demand duke thënë se dy bloqet e Kosovës A kishin dalë nga funksioni si pasoj e një shpërthimi. Lidhur me këtë, korporata energjetike njoftoi se do t'i drejtohen organeve të drejtësisë. Partia Socialdemokrate ngriti dyshime edhe lidhur me diskutimet ndërmjet qeverisë së Kosovës dhe asaj të Maqedonisë së Veriut lidhur me çmimin e mundshëm për shitjen e thëngjillit tek shteti fqinj.